Ambasadori amerikan Greg Delawi tha se ndër prioritetet e tij është forcimi i sundimit të ligjit në Kosovë. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë të përkrahin Kosovën për të ndërtuar një sistem të mirëfillt ligjor. Shtetet e Bashkuara të Amerikës përkrahin nisma që forcojnë kapacitetet e Kosovës për ndërtuar sisteme ligjore, për të ofruar drejtësi, panshmëri dhe përgjegjësi, siç edhe ju e dini tani më bashkëpunimi me Kosovën për të forcuar sundimin e ligjit është një nga top prioritetet e mia si ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë. Ministri i Drejtësisë Hajreddin Kuçi tha se infrastruktura e re do të ndihmojë në hetimin dhe ndjekjen e kryerësve të veprave penale. Tani është koha që të kemi një drejtësi më funksionale, ta fitojmë besimin e plotë të qytetarëve në drejtësinë tonë. Dukurit negative në vendin tonë si krimi dhe korrupsioni, shkeljet e drejtave të njeriut duhet të kenë adresë të kryerësve, po dhe të ndëshkimit. Në qoftë se pajtohemi se drejtësia është fakt dhe jo perceptim, siç mund të jetë kohë pas kohë politika, atëherë të gjithë në drejtësi duhet të punojmë në bazë të fakteve. Ndërtimi i këtij objekti u mirëpret nga kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lëmezi dhe kryetari prokurorisë themelore në Gjilan, Jetesh Maloku. Sot, sistemi prokurial ka përfituar edhe një objekt të ri, në të cilin prokurorët do të ushtrojnë veprimtarinë e vetë të përditshme në hetimin dhe ndjekjen e kryerësve të veprave penale. Një mundësi më shumë për të luftuar krimin organizuar, korrupsionin dhe çdo të keqe që cënon jetën, sigurin dhe pasurin e qytetarët e kësaj jone. I praneshëm në këtë ceremoni ishte edhe kryeministri Isa Mustafa.